Ku qeblut e drejtuar nga Thomas Bërdarit që kanë lënë pas në ndeshjen e javës së kaluar ku mundën në krye qytet nga Tirana 1-0 dhe kanë filluar me njëherë përgatitjet për sfidën e rallës atë të javës së 31 ku përball do të kenë kryesuesen e Superligës Teutën e Durrësit. Ish futbollisti vllaznisë Mondoçi, i cili krahas uniformës kuqeblu, ka luajtur edhe për Teutën, sot në detyrën e trajnerit të moshave pranë Akademisë Vllaznia, komenton këtë sfidë. Ekipi i Durrësit ka ato oscilacionet e veta, është një ekip që ka vite që nuk pretendon për trofeu, në këtë vetë është një skuadër shumë më solide, shumë më kërkuese se disa vitet më përpashme. Kështu që neshja është e fortë, është një neshje që kanë munduar shumë gjëra në përmendimin tim, sepse është një neshje që janë dy kryesuese, edhe është edhe fundi i kampionatit, dhe kështu që një më shumë bile një hap fasë i Vllaznisë, ndoshta mund pretendojnë Durrësi shumë në aspektin e fitimit të titullit, kurse një fituar Vllaznisë pastaj them që deri në javën e fundit kampionatit do të merret vesh se kush do dalin kampion. Ai nuk haron të kujtoj se duhet patur parasyshëm kryet pankinës dursake këtë sezon, Shkodrani Edi Martini, me të cilin do që ka luajtur në formacion. Por ndërko, pjesë skuadrës janë edhe dy futbolistët Shkodran, Pjeshka dhe Gruda. Edi njef karakterin e Shkodranve, por luaj në Vllaznisë e njef sepse ka gjithë vitin që e studion, sepse është kundërshtari i ti. Por nuk ka se Vllaznia është ajo Vllazni që edhe kena luajt na, ndoshta për mendimin tim ka pas shumë ndryshime në lojë edhe mënyrën se si lë Vllaznia. Edi bën punën e trajnerit edhe është një trajner gjithmonë shef ekipet kundërshtare dhe i studion ata që ku i ka pikat e forta dhe ku i ka pikat e dobta. Favori kryesor për Vllaznin sipas Doçit është loja në fushën e saj, por edhe niveli cilësor që ka shfaqur gjatë këtij kampionati e bën atë më afër fitores së kësaj sfide. Është një neshje shumë decizive për titullin kampion për Vllaznin, kurse për Teutën edhe po pati një hupje mund të shpresojnë deri në fund, kurse për Vllaznin nëse ka një hupje është shumë e vështirë sepse skuadra e Durrësit i shkputet 5 pikë larg edhe 5 pikë larg janë shumë për një skuadër në javët e fundit kampionatit, sepse e dimë na shumë mirë se pastaj disa neshje janë ashtu si flitet edhe në opinionin janë ndoshta neshje toleruese edhe këto besoj që atyre skuadra e Durrësit nuk ka për t'i lanë për tik, sepse është një skuadër që e leton shumë vite në kategorinë superiore edhe ka edhe jo ato bazën e vetë me ekipet tjera. Nëse lozim si në fazën e dytë, kundra Durrësit është të sigurt që mund të fitojnë Vllaznia.